E fillojmë kështu dhe blokun e parë të ditës së sotme të emisionit Kosova Today. Trupi i të vrarit në Serbi, Faton Hajrizi, është rikthyer mbrëm në Kosovë. Lajmin e ka konfirmuar edhe avokati Arianit Kosi në një prononcim për media nga pika kufitare në Mërdor, ku tha se do të ketë edhe ekzaminim shtesë. Nëna Faton Hajrizit është parë para pak minutash duke biseduar afër mudhësisë të departamentit të mjekësisë ligjore zotri Arsim Gërxhaliun. E për këtë temë në studio kemi mes të emisionit ton, fillimisht e kemi Blend Gjinin, avokatin të cilin e ka autorizuar familja e Faton Hajrizit për të gjitha ato që u tha në për studio dhe shkelje që ndodhë në lidhje me emrin e ti, si dhe gjithashtu jeton Halimin, analistin mikun ton. Zotri Blend dhe zotri jeton, përshëndetje, mirë se ardhët në Kosova Today, në fakt jeni genti, pasi që jeni dytë binesh dhe kemë shumë vështirë të identifikojmë. Gjithashtu në një lidhje direkte nga Tirana do ta kemi mikun tjetër të emisionit ton, zotri Faik Basha, ekspert sigurie. Zotri Basha, përshëndetje, mirë se na bashkangjitesh edhe sot në Kosova Today. Përshëndetje, mirë se u gjeta, gjithmonë me shtip biseda me ju. Faleminderit, atëherë këtë bisedë do ta filloja me juve, zotri Blend. Deri në këtë moment që po flasim, edhe kur trupi i Faton Hajrizit është sjellur pra në organet shtetërore të vendit tonë, a mund të na tregoni se cilat janë pikpyetjet më të mëdha asaj përket familjes së tij deri në këtë moment? Po tani më zyrtarisht gjërat janë konfirmuar. Kena parë një reagimin nëpërmjet të rrjeteve publike të Ministrisë të Jashtme dhe Diasporës se është konfirmuar trupi që në fakt i bjen identifikohet me trupin e Faton Hajrizit. Në anën tjetër, edhe Prokuroria e Qarkut të Beogradit ka lejuar që trupi të vjen këtu në Kosovë. Kështu që edhe Koci ka kryer një punë të mirë, sepse u pa edhe në mes natë Koci në kufirin e Mërdor, është tërguar në përmjet fotografi dhe një pronuncim ka pasur ku shifet trupi Faton Hajrizit, ta themi ashtu, në arkivol. Gjërat tani më janë më zyrtare, sepse sot të lexova një lajm në Mitrovic, prokurori i qeshtës ka dalur në vendngjarje mbrëm sa kuptova dhe ka kërkuar që të identifikohet një trupi, më pas të bëhet autopsia e mjekësisë ligjore. Në anën tjetër, gjërat përputhen edhe me pështymën të cilën e ka dhënë nëna e Fatonit, do të thonë gjërat pak a shumë janë zyrtare edhe në mjekësinë ligjore të morgut të cilat janë bërë në Serbi, por në anën tjetër hetimi duhet të jetë edhe vendor nga ekspertët tanë. Ekspertët tanë sigurisht kanë eksperiencat e tyre profesionale, por pse jo të mos jetë edhe një gëshetim dhe një konsolidim i ekspertizës në kuptim të kyçisë të dëkëmtarve, sepse tani më trupi i pajet i Faton Hajrizit ka qenë një kohë gjatë në Serbi dhe ka mundësi që ai trupi të hapur identifikime dhe është damtuar. Të për të gjitha këtu detaje, do të kemi shumë shpejt edhe një lidhje direkte nga kolegja jonë Qëndresa Tërshani, cila aktualisht gjendet nga ofër Institutit të Mjekësisë Ligjore, aty ku sot është parë edhe e ëma e të ndjerit Faton Hajrizi. Dhe do të riktheja këtë pjesë pak në rrofshin politik zhvillimor. Si me ndoni se do të ndikoj këtimi i trupit, apo bind poshtë të gjitha idet konspirative zotri Alimit, cilat u diskutuan për gjatë kohës sa nuk dije dhe nuk ishte identifikuar ai trup? Po ashtë të kërën, one mas pari ishtë prej familjes Hajrizit ngushëllimi për Fatoni tash më të ndjerë, dhe tash me kitë konfirmimin që jenë që analizat dhe kam pas lojle konspiracione për menën edhe tjeret, one me ndoni që ajo që është ditë për shokon e rëndë për familje mi përjetu të gjitha këto farë saga mojnë të qojnë, dhe tash që në hek të gjitha, unë mendoj që tash është koha për më boj identifikime dhe në Kosovë nga organet e shtetit Kosovës dhe mu ditë në dritë që shka dek në qëfar forme e të jo, ato e bën mjekësia ligjore, obdukcione bashkarisht në organet e shtetit, dhe unë mendoj që tash më jenë hek të gjitha ato konspiracione dhe nuk ka asë një lojë shkase. Mujnë me folë qadush njështë, po unë i kësha lutë të gjithë më që merë me këtë qështë, mësë merë mëse më vëshitë, mëse është e qartë. Kishte një frigë se pikërisht aksioni i Faton Hajrizit dhe të përdore dhe të shfrytëzohej me pretekstin e një akti terrorist. Qëfar me ndonë jo, a egziston endë një frigë e tila, a kanë mundur që gjatë kësoj ku të mblidhët material i cili do të shfaqë një realitet tjetër nga i cili ishte në fakt? Jo, Kroni, na, adën si profesionistë të kolegu, abden, masë jem të fushës njëjtë, abden është puna që për një akt terrorist dohet ma shumë njerës, dohet ma shumë organizim, ma shumë armatim, dhe për një njeri s'ka mujtë, aje ka mujtë me ndodhe qasti si pas rëthona që ishim kryu dhe që ishim upoj, si pa në mërmedia, dhe une e hekjet gjithat dilemë se s'ka pas akt terrorist, e vetë mja njërë që ka shku
tash më ndjeri Fatoni ka posë rrugën për me dalë jashtë atje, tash o kënë zxedha e ti dhe arsyti ti e pse ka shku në për Serbi dhe ajo nuk mund të qëndrej dhe nuk Serbia mundohet gjdo aspekt dhe gjdo minut me shfryzu për kesh Kosovës dhe për institucionet Kosovës dhe për shtetën Kosovës dhe ajo heket, ajo pjesë dhe nuk mund të mirët parasyshe të ketë mund këtë akt terrorist nga një person dhe ajo bjen dhe unë e mendoj që ajo o konë një politikë e kohës e qashtë dhe ajo më kara dhe nuk mund të kem asë një dilemë që ajo u shku akt terrorist dhe nuk duhet me ndohë se lere më të thot. E qartë. Zotri Basha, pyetja njëjtë edhe për juve nëse na dëzhuat para prakisht. Po, ju gjova. Atëherë, në radhë parë, unë dua të shpreh ngushëllimet familjes, e kemi thënë, por mendoj që kemi duke diskutuar, duke gjuar aludime, duke gjuar konspiracionet të cilat unë besoj që kam qenë një analist drejt për drejt, pavarësisht dhimbjes, pavarësisht komenteve të shumta të cilat nuk pajtoheshin gjatë kohëve që ne kemi diskutuar, por ne ekspertët sigurisht, ne ushtarakët, nuk mundet të bëjmë konspiracione, por mund të analizojmë fakte dhe prova dhe duhet të dalim me konkluzione që janë të përafta me realitetin dhe koha po na jep drejt që kemi qenë në një realitet dhe kemi qenë në një analizë të drejt, pavarësisht dhimbjes së madhe që ka patur rasti. Unë e kam konsideruar dhimbje, e konsideroj dhimbje, e konsideroj humbje Fatonin për Kosovën, për familjen dhe për gjithë, pavarësisht se sistemi i Kosovës dhe sistemi i drejtësisë, sistemi i burgjeve, shoqëria, miqësia e tij ka një fajtë jashtëzakonshëm për frymëzimin e tij dhe për nxjerrjen e tij nga një njeri i cili mund të ishte në dobi dhe në shërbim të Kosovës dhe të qytetërimit të atij vendi, doli dhe për mendimin tim u frymëzua në atë lloj mënyre sa e qoj dërë në këtë rrethana ku ne diskutojmë sot nëse Serbia mund të cilësoj si një akt terrorist. Nuk mund të cilësoj si akt terrorist, sepse akte terroriste janë të përshkruar e qartë në legislacione, duhet të jenë dhuna e përmasave të të mëdha, viktima, përcjellja e mesajëve duhet jetë e jashtë zakonshme, dhe besoj që ky rast nuk përputhet me legislacionin dhe përshkrimin e një akti terrorist, po sigurisht mund përshkruhet që një vepër e rëndë kriminale e kryer kundër një punojësi në detyrë, por kurse si nuk mundet ta cilësoj si akt terrorist. Serbia ka përfituar nga ky rast, e ka shfrytzuar maksimalisht rastin, duke përcjell mesazhe të njëpasnjëshme nëpërmjet këtij rasti, deri në pikën kur vonoi dhe nxirrte problematika për transportimin e trupit nga morgu i Serbisë drejt Kosovës për të prerë. Sipas jush, zotri Basha, u shfrytzua në maksimum ky rast nga Serbia? Po, u shfrytzu në maksimum, sepse kemi bëjmë një krim, një njëri cili ka kryer një vepër penale dhe nuk kishte pse shfrytzoj politikisht zëvendës kryeministri i Serbisë, Vučići vetë ka folur, ministri i brëndshëm i vëndi ka mbajtur deklarata, janë përdorur politikisht brënda vëndit, është përdorur deri në shkërkuar deri në institucionet ndërkombëtare për t'u analizuar, pra vonoi me padrejt trupin, edhe pse kemi të bëjmë me njëri cili ka kryer vepër penale, por rriti dhimbjen tek familja, u mundua ta përcjelli sa më rënd këtë rast me qëllim që për të çuar dhe mesazhe që nëse dikush tjetër guxon ta kryejë një akt të tillë, mundet të sillet në këtë lloj forme, qoftë me personin, por edhe me kufomën e tij. E qartë. Besoj që ajo i ka marrë maksimumin sa ngjarje. E qartë. Dhe tani nga Instituti i Mjekësisë Ligjore në Prishtinë do ta kemi një lidhje direkte së bashku me kolegën tonë gazetare Qëndresa Tërshani, e cila do të na tregojë më të rejat e fundit në lidhje me trupin dhe gjithçka tjetër që po zhvillohet në atë institucion. Qëndresa, lidhja për juve. Pak më parë, familjarët e Faton Hajrizit, përfshirë nënën e ti dhe vëllëzrit, janë lërguar nga obori Institutit të Mjekësisë Ligjore, ku qëndruan për disa orë. Në fakt, ne, kur ardhëm këtu, të njëjtit ishin në oborin e IML-s, derisa me atë sa pam ne nga largë, nga këtu prapë, sepse gjendim i jashtë rrethojave të Institutit të Mjekësisë Ligjore, nëna e të ndjerit Faton Hajrizi, bashkë me vëllëzrit, po ashtu edhe me mjekët ligjor, bashkë edhe
edhe të shoqëruar nga hetuesit e krimeve të rënda dhe zyrtar nga Prokuroria Themelore në Mitrovicë, hynë fillimisht u pajisën me mjetet mjekësore, pra vendosën maska dhe po ashtu dorza dhe të njëjtit hynë pjesën e aneksit ose në pjesën e fundit të mjekësut të Institutit të Mjekësisë Ligjore. Aty qëndruan për disa minuta, nuk mund të themi me saksi nëse të njëjtit identifikuan trupin e pajisë të Fatona Ajrizit i cili erdhi sot në fakt në orët e para të mëngjesit në Kosovë. Megjithatë, i kemi parë nga këto që të njëjtit kanë qëndruar brenda sallës së Institutit të Mjekësisë Ligjore për disa minuta dhe pastaj të gjithë bashkë po ashtu qëndruan pa kohë te oborri dhe u larguan por pa thënë asnjë fjalë. As familjarët, por as avokati angazhuar nga familja Hajriz dhe Arjanit Koci nuk dëshën të thonë asgjë në lidhje me zhvillimet e fundit sa i përket arritjes së trupit të pajetë Fatona Ajrizit në Kosovë. Megjithatë, ajo që dihet me siguri është që trupi Fatona Ajrizit aktualisht është te Instituti i Mjekësisë Ligjore dhe po priten të vendimet e Prokurorisë Themelore të Mitrovicës për të vazhduar më tej me procedurat. Pra fillimisht duhet një leje nga prokurori i rastit për identifikimin e trupit të Fatona Ajrizit. I njëjtë pra leja mund të jetë dhënë orë më parë, pasi ajo procedura që ne e pam nga larg mund të jetë edhe pjesë e identifikimit të trupit të pajet, por derisa nuk na konfirmohet nga Instituti Mjekësisë Ligjore apo nga avokatët e angazhuar nga familja, nuk mund të themi këtë me siguri, por e dim që Prokuroria Themelore në Mitrovicë është duke u marrë me hetimin e këtij rasti dhe pas identifikimit të trupit të Fatona Ajrizit nga familjarët e tij do të jepet edhe vendimi për ekzaminimet shtesë, pra pjesën e obduksionit nëse kjo është e nevojshme, pra normalisht me vendimin e prokurorit të kësaj çështje. Kjo është paka shumë që mund themi nga Instituti Mjekësisë Ligjore, sepse ne këtu gogja shumë media po presim që dikush nga Instituti Mjekësisë Ligjore të ndresa, dalë dhe të japë një si pronuncim dhe të tregoj se çka ta mam... Qëndresa, pra si pas jush, endë është diskutabile nëse do të përseritën të gjitha, do të autopsia, zë qka tjetër. Derisa prokurori i rastit nuk e jep vendimin për fillimin e ekzaminimeve shtesë, obduksionit normalisht nuk mund të thuhet me siguri, pasi gjithmonë procedurat e tilla kryen me vendim të prokurorit, andaj derisa nuk të kemi një konfirmim nga Prokuroria Themelore në Mitrovicë që kanë këtë rast për të hetuar, ne nuk mund të themi me siguri që obduksioni do bëhet, megjithatë ne jemi këtu për të përcjell nga afër dhe padyshim do të tentojmë të marrim edhe një konfirmim nga prokuroria nëse është dhënë vendimi për fillimin e procedurave për obduksion. Një konfirmim të tillë mbase mund ta marrim edhe nga Instituti Mjekësisë Ligjore, pasi jemi këtu dhe po presim që dikush nga IML të dalë dhe të tregojë në cilën fazë të hetimeve dhe ekzaminimeve mjekësore ka shkuar procedura për Fatona Ajrizin. Po presim që Agron Thaçi, që po e zëvendëson drejtorin e përgjithshëm të Institutit të Mjekësisë Ligjore, të dalë pas pak këtu dhe të tregojë detaje se deri kur ka shkuar procedura sa i përket pjesës që i takon normalisht është Institutit të Mjekësisë Ligjore. Kurdo që del zotri Thaçi, ne padyshim që do ta sillim për gjithë shikuesit e Kosova Today përmes lidhjes direkte, por aktualisht të gjithë janë të rezervuar, po si nga familja ashtu edhe avokati Koci, që nuk dëshën të thonë asnjë fjalë në lidhje me rastin. Do të qëndrojmë këtu dhe çka do të katëri, padyshim që do të kërkojmë lidhjen sërish. Mirë që ndresa, faleminderit për gjithë këto për gjithë këtë raportim. Ne shpresojmë që të kemi edhe intervistën e paralajmëruar nga ju në Kosova Today. Vazhdojmë të mbesim me temën e njëjtë. Zotri Alimi, si është e zhvillimin në kontekstin kohor, sa do të duhej një prokurori që të vendoste për punën e ekzaminimeve të mëtutjeshme, apo nëse do të duhej të bëshin ekzaminime të mëtutjeshme në lidhje me këtë? Po, në për shpresoj që tashmë prokurori raste vetë tash kanë zera këtë vendim për fillimin e koordinim me mjekët ligjor dhe me hetuesit, dhe unë mendoj që këto janë çështje të orës apo nuk ka kohë pse të shtyhet më së veç kofoma, veç kanë dejt më atje sa kohë në morgën e Loznicës si po flitë, dhe unë mendoj që sa një kohë optimale, sa më shpejt që të kryjë dhe të gjitha dihet një taman qysh ka ardhë të vrasja kre dhe të bonë ato për procedura ligjore dhe kjo jepët e familja verzioni shumë i qartë dhe shumë i saktë qysh ka vdek i birit tyne, dhe unë e mendoj që nuk ka kohë këtë për të humbër dhe asë një sen tjetër dhe të hekëm të gjitha ato konspiracionet jë mund të shtyjt për të honën, apo unë sa ma shpe që mund të kryjt edhe tash veç që në vend gjarës ati edhe këtë... Pra e besoni që dhe të kryjt sa ma shpe që është... Unë e përshpesoj nëse fillon sët, veç ka ndzirë prokurori akvendim për
për fillimin, unë mendoj që sot apo edhe nesër s'ka lidhje, që nesër weekend mund të kryet edhe nesër, edhe të kryet edhe të bëhet organizohet edhe bërimi i familjes, kuptot bashkëresh me familjarët të bërimit dhe nuk ka këtu asnjë pritje, asnjë kohë për të humbur për të kryet sa më shpejt dhe të kryet atë ceremonie varrimit, edhe familjarët e vetmi parforme të pushojnë se ju kanë shumë të lodhën dhe shumë garkesë me këto, jo është i vdekur për lloj-lloj njerëz që kanë bërë konspiracione. Është si duket edhe zotri Basha ka një mendim në lidhje me këtë pjesë, zotri Basha, më duket se po reagoni? Po, sigurisht që është besoj se autopsia do bëhet, është e nevojshme të bëhet, është e nevojshme për arsye për të zbardhur çdo lloj të vërtete që ka të bëjë me rastin, me vdekjen, me orën e vdekjes dhe mënyrën e vdekjes. Unë kam ngritur një dyshim bazë të atyre çfarë është. Por zotri Basha, duke qenë se kemi një situatë kur është vënuar trupi, mendoni se do ta dimë të vërtetën e këtyre detajeve, të cilat sapo i thatë ju? Besoj që këto janë gjëra mjekësore, shkencore dhe një specialist i mirëfillt mund të jepë një përgjigje, por mendoj që ka mundësi dhe shkenca i ka mundësi për ta zbuluar paraforsisht orën e saktë edhe arsyen e vdekjes. Kështu që pavarësisht se ka kaluar kaq kohë, është e mundur të bëhet. Kjo edhe për faktin për të parë nëse vërtet fatoni vdiq në një shkëmbim zjarri apo u eliminuar nga afër. Unë i besoj dhe akoma asaj që ai është eliminuar nga afër pas një seance pyetjesh, pavarësisht kam parë dhe kritika mesazhe të shumta që vinë, por pavarësisht se si e mendojmë ne fatonin se sa guximtar ka qenë, asnjë gjë nuk për të hedhur poshtë, madje nga gjithë zotri Basha por unë mendoj që strukturat e sigurimit serb janë kaq të pamshirshme, janë kaq jo njerëzore sa mundet ta kenë kryer një veprim të tillë dhe mund të kenë shkelur ato rregulla dhe ligje ndërkombëtare të cilat bëhet me pengjet ose me të arrestuarit të cilët nëse arrestohen nuk mundet të ekzekutohen. Nëse kemi një se mendoni një gjë të tillë zotri Basha. Qëfar ju bënd të mendoni sa ishte në duart e organeve sërbe për para se të vritej? E mendoj diçka tillë duke filluar nga aludimi i parë. Që po ajo që doli që fatoni ra në duart si informacion për strukturat e sigurisë sërbe pasi në një kontakt me një banor të zonës Vajdi për të kërkuar ujë. Unë shofë këtë si të pa vërtetë. Dhe më thonë, është diçka që është e sajuar keshë dhe nuk i përafërohet të vërtetës. Po, mund të ketë qenë me një kontakt nga banorët dhe mund të jetë bërë rrëthimi i tij nga persona civil të strukturave të sigurisë dhe mund të jetë arrestuar pasi Serbia e donte dhe i duheshe fatoni i gjallë me qëllim për të marrë informacionet që s'mund t'i marrin asnjë lloj burimi tjetër. Çfarë informacione kishte fatoni Ajrizi sipas jush që të bëja që vlefshëm për institucionet serbe? Unë e kam patur qartë se çfarë informacione i ka patur fatoni dhe nuk kam dyshime për këtë pjesë, por strukturat e sigurisë serbe kanë patur aludime që mund tjetë i shtyrë, mund tjetë bashkëpunëtor, mund tjetë personajet të cilët e kanë rekrutuar dhe kanë drejtuar drejti sulmi, pra ato kanë patur pikpytjet, kurse unë i kam thënë pikpytjet e mija se në lidhje me të që kur është ratisur ditë me dytë nga burgu, se çfarë qëllime shka, sepse arrita duke patur informacione, arrita ta lexoj mirë qëllimin dhe objektivin e ti, por ato nuk kanë qenë sigur në vetë se kush ka qenë qëllimin. Po për të gjitha ta që po na ndjekin, cili është si pasur qëllimi i ti? Atëherë, unë e kam thënë, fatoni ishte i ngarkuar emocionalisht, ishte i mbushur me patriotizëm, jo në atë lloj mënyre dhe atë lloj forme që duhet ta shfrytëzojmë gjithë. Patriotizmi është shumë i vlefshëm, është shumë i mirë për ne, është i dobishëm për ecurinë e një kombi, por për patriotizmi kur shfrytëzohet jo në mënyrë të rregullt dhe jo në masën e duhur, atëherë degradon dhe eskalon në situata. Zotri Basha, ju lutem tani më në momentin që ju po flisni, më duhet ju ndërpres për një moment dhe t'ja kaloj linjën qendresa Tërshanit, e cila aktualisht është edhe me drejtorin e mjekësisë ligjore, nga ku do të kuptojmë mbi detajet e fundit prej ardhjes së trupit të fatonit Ajrizi dhe trajtimet që do të pasojnë në vazhdim. Qendresa, linja për ju, nëse na dëgjon. Mjekut kujdestar. Cilat janë procedurat tash duhet ndjek mjekësia ligjore për ditën e sotme? Realisht për shkak të ndihmërisë rastit të rrethanave,
Në konsultim edhe me drejtorin e përgjithshëm, kemi formuar një komision, tre antarës prej ekspert dhe mjekurizor, që do të kryet autopsia, realisht do të filloj në rreth orës një, në prani të prokurorit dhe familjarë. Kemi prani dokumentet autopsin, donat mjekësore për fatën e rizit, që cilat kanë qenë në sërbi, a i një në qatë dokumentet? Realisht, ne pranojmë urdhres nga prokurori, në bazë të asaj urdhresës edhe krymë autopsi. Për gjitha detajet tjera mundeni me kontaktu prokurorin e rast. Kur mund përfundoj raporti autopsis? Raporti autopsis varet, mundet më vonë mirë, po trupi i pa jetë pas kryrës e autopsis mund të i dërsohet familjarëve. Në kujde procedur dhe i tani se po me familjarët, avokatin, apo akome nuk ka fillu? Për momentin vetëm e kemi identifikimin që është kryrë nga familjarët në pranit të mjekut kujdestar. Si të përfundon autopsia, mundet me njerë më liru trupin? Absolutisht, si të përfundon autopsia, trupi mundet me u liru për familjarët. A mund me përfundu autopsia pa një raport të institut të laboratorit të toksikologjisë, si le dim që është jashtë funksionit për momentin? Për këto pyetje tjera, mundësisht herave tjera, mirë po, ju kërkoj falje edhe një herë dhe ju falenderoj për interesimin, është rasti shumë i ndjeshëm, kështu që më duhet ju përshëndes, jemi në angazhime të shumta, tash edhe presim me kryer autopsia, shpresoj të kaloni mirë. Faleminderit. Faleminderit. Të fundit, zotri Halimi, keni një koment? Ashtu si që thamë edhe në fillim të hymit, që thamë që s'ka që të pritë, më vishë prokurorit tash kanë zerë dhe tash kanë fillu edhe egzaminimit për autopsi të mjekrit ligjor dhe po shpresoj që të kryjit sot dhe po shpresoj që nesan maksimalisht të jepet familjarët të organizohet varrimi tash më të ndjere fatën e rizë dhe në basë autopsi që të bëdhe dhe të e thamë maherët dhe di shka se që i s'kre dhe është mirën. Nëse ka qënë Serbia, nëse ka vo autopsinë Serbia, të këshirëm apo përputhet autopsia e Republikës Serbe që nëse veç e ka bo autopsinë atje, se kuptot aje vjenë me album fotës e me raport keqë që e ka bo, dhe unë përmendoj që është mëse e mirë tash që ka fillu dhe e tha mjeku aty kujdestarë që tha që veç ka fillu e që është bo dhe është mirë që më në fund nuk kemë më qatë presën, më të shkojmë më atutje me shdo procedurë ligjore dhe tashë në qështet prokurore, tashë to jenë atë formalitetet e ligjit që ju dhejsh me rastin dhe une po shpresoj që maksimalisht nesra veç mund të organizohet edhe barrimi i të ndjerit fatën e rizit. Pra, zotri Basha, si shduket, nuk është dëmtuar atë shumë trupi sa që ta identifikoj familja ti. Po, sigurisht që ashtu sigur thamë, autopsia ishte nevojshme dhe shumë mirë që do bëhet, sepse do hedhë dritë në bishumë pikpyetje, është menduar dhe po veprohet drejtë në këtë drejtim për të qenë të gjithë të qenë qoftë opinioni publik, qoftë familjarë të cilët e kanë ato dhimbjen më të madhe. Unë për ta filluar aty ku e lash, pse mendoj që është arrestuar dhe ndoshta autopsia dhe të mahedhi poshtë dhe mendimin, është pra a i është identifikuar nga banor, nga shërbimet sekrete, është izoluar në ato lojë mënyrën e pasi nuk duhet të harrojmë që shërbimi sekret serb është i aftë sa të neutralizoj dhe të arrestoj një person në një rajon të caktuar ku ato e kanë një hurit dhe rigjitikën të për të mjaftueshme dhe të për konkrete për të realizuar diçka tillë. Dhe ajo qëfar dhe avokatin a përcolli ditët e para ku tha që autoritetet atje nuk lejojnë familjarët për të shikuar vetëm në momenti që do mbrinë Kosovë pasi ka dëmtime, po letë kuptoj që mund të jetë marë në pyetje dhe mund jetë keq trajtuar. Për gjitha këto pikë pyetje, autopsia do hedhë dritë dhe do na bëjë të ditur nëse ekzistojnë apo jo këto lloj faktesh. E qartë, zotri Gjini, kemi biseduar në lidhje me autorizimin tuaj që të shikoni për gjithë shka që flitet rreth fatën Hajrizi dhe a mund të nga të regoni se cilat janë hapat ligjor që do t'i ndërmarë familja Hajrizi për të gjitha shpifje dhe shpifësit brenda këtyre jave? Po ato me ju pajton, po para se ta elaborim këtë qështje të cilën do të ashtjelojmë më të tje, është e ullës të jemi më praktik, sepse du ditur në institucionet e drejtësit, dhe më tonë prokuria ka paraburgosur dy persona tje në blogjerën dhe një person që si taksist, është e ullës dhe du t'i bojthire dhe zyre ndërlidhës e të besë, si të shikot edhe qështja se shka ndërlidhën në ta.
sepse zyra ndërlidhëse e Besa ka ambasadorin e Kosovës, që të paktën me ato kapacitete mund të shkojnë në prokurori, të shetë dosjen dhe të na sjellë se çfarë kuptimi dhe çfarë relacion lidhen ata persona. Anën tjetër, ne mund si të propozim të dalim edhe ta inkuadrojmë edhe shtetin e Shqipërisë në kuptim vonesës se pse shteti sërb nuk ka dorëzuar me kohë trupin e fatonarisit. Tani derisa shteti i Shqipërisë është antar i Këshillit të Evropës dhe shteti i Serbisë është antare, kjo çështje mund të ngritet sepse duhet të bëhet një krahasim derisa një shtet në Afrikë hap çështje në gjykatë ndërkombëtare drejtësisë për çështjen e Izraelit për punën e Palestinës, atëherë edhe ne kemi një bazë dhe kemi një të drejtë kërkojmë nga shteti i Shqipërisë që ta ngritë si rezolutë dhe ta hap një çështje të hetohet, pse është vonuar dhe çka është bërë me trupin e fatonarisë dhe a është fyer digniteti një kombi shqiptar. Është qartë, por është një detaj tjetër interesant brenda kësaj teme. Ju jeni autorizuar nga vllai i fatonarisit dokumentat e të cilët u gjendën edhe në momentin e krimit, në vendin e krimit. Çfarë do të ndodhë me të më pas? Është një çështje më komplekse sepse vetë Artani ka kërkuar dhe sigurisht do të jemi në kontakt me të, ai ka kërkuar se në momentin kur zyrtarizohen gjërat, identifikohet trupi dhe të kryhet autopsia e mjekësisë ligjore nga autoritetet tona, ai ka kërkuar që të jetë prezant në ceremoninë e varrimit të vllait të tij. Por në anën tjetër është propaganda, siç e theku edhe kolegu në studio, ekziston rreziku se dhe të ekstradohet Artani sepse shteti serb nëpërmjet makinacioneve politike ekstradohet në Serbi. Po, është pra vëllai Faton Hajrizit rrezikon ekstradimin në Serbi. Me informacionet të cilat i kam lexuar nëpër portale dhe lajmet që po sillen nëpër portale zyrtare në internetet e Serbisë, aty shkruhet se do të sillet edhe vëllau. E nën tjetër ne bëjmë thirrje Artanit që mos vjen në rrugë toksonit, vjen në rrugë të aeroplanit sepse jemi të kyçurë në kuptim që Artani të vjen me aeroplan këtu, sepse e kishte rrezikun që mund të ndalohet, mund të ndalohet në postë që të vjen rrugë toksore. A ka mundësi që Artani Hajrizi të dorëzohet autoriteteve serbe dhe të arrestohet në Gjermani për shembull? Jo, kjo nuk ndodh. Artani vetë është prononcuar, ka treguar se ka shkuar në autoritetet policore në Gjermani, ka dhënë një deklaratë, i ka treguar çështjet se çka ndërlidh, i ka përjashtuar veten nga çdo involvim i mundshëm, por në anën tjetër ne kemi marrë autorizimin që ta ngresim edhe si padi ofendimet të cilat janë bërë. Po do të ndalemi te kjo pjesë, por më intereson pak çështja e dokumentave. A jep dokumentacioni bazë ligjore, dokumentacioni i gjetur që të shpallet në kërkim edhe Artan Hajrizi nga institucionet serbe? Po tash sipas Serbisë dhe policisë serbisë që kanë bërë tash edhe e përmend edhe advokati i familjes Hajrizi, tash ato letër njoftim pasaporta që gjetë vendin e ngjarjes dhe Artani ka dhënë në policinë gjermane një deklaratë që ju kanë vjedhë dhe etj. Dhe ajo sakt tash është kjo, unë mendoj që do të bëhet një hetim më i fell edhe nga institucionet e Kosovës, edhe nga Gjermania dhe me sa kam lexuar nëpër media, serbëve që ka kërkuar të paktën një bashkëpunim me organet e Gjermanisë atje dhe sipas mediave që janë bërë, kishte Gjermania s'po jep informata edhe derisa sharon sandet dhe derisa të bëhen të gjitha sandet publike edhe me autopsinë e Fatonit dhe bëhet një hetim më i thukt edhe nga Kosova apo edhe pse jo edhe në larg më i lartë. Unë mendoj që nëse ka qenë mënyrë hipotetike kur kjo fale, nëse ka qenë i implikuar, besoj që organet gjermane atje mund të merren se vetë se ka shtetësi ai gjermane atje, po atë në rase vllai Fatonit tashmë veç është i lirë dhe është punën atje me sa thot dhe sa është bërë publik edhe. Unë mendoj që tash Serbia mënohet çdo aspekt mi rritë sene dhe mi këthim favorën vete, me nga dëmë të neve dhe po sa shtërësh familjen e Fatonit. Tash unë mendoj në këtë rast njerë unë kësha thot të kryet qështja e varrimit dhe ti... Po, për çështja është gjithmonë te Artan Hajrizi. Po, si çështja e Faton Hajrizit do ta kuptojmë edhe nga organet kompetente në vendin tonë, por do ta kaloja këtë pjesë edhe me zotri Bashën ta kuptojmë nëse keni ndonjë ide se cila do të ishte rruga më e mirë e tij për në Kosovë, zotri Basha. Prishtinë, Gjermani. Po, ashtu në linjën avokatit unë e kam thënë dhe në një studio tjetër për fond një media kosovare që në ditët pas ekzekutimit që familja e Fatonit duhet kishe, me gjithë respektin për avokatët dhe avokati i cili vajti në Serbi bërë një punë të jashtëzakonshme dhe duhet ka meritat veçanta, por për një thim sa më të shpejt të trupit dhe për të zgjidhur dhe problematikën për Artanin Hajrizin, familja duhet të marri një avokat studio ligjore e cila ka licencë ndërkombëtare pasi rrezikon shumë që
Artan Arizi të në një shtet i cili ka marrëdhënie më të mira me Serbin, ta ndaloj, ndoshta edhe në Maqedoninë e Veriut, po ta shkeli, mund të shkojë ta deportojnë për në Serbi. Pasi dokumentat e gjetur atje, Serbia do t'i përdori për ta thirrur edhe për ta marrë në pyetje, pavarësisht që informacioni nga Gjermania ka vajtur që ai nuk ka qenë prezent gjatë kohës që është kryer atentati ndaj punonjësit policisë. Pra, ju thoni se Maqedonia, përveç Serbisë dhe vendet si Maqedonia, Rumania, Mali, Zi, e tjeshe, kanë marrëdhënie, mund t'a dorëzojnë ata? Pa tjetër që ai nuk duhet shkelin e të vënde për momentin. Por zotri Basha, a e shini si opcion edhe një reagim nga institucionet e Kosovës në lidhje me rastin, sepse po bëhet fjalë për dokumentacion të prodhuar nga shteti i Kosovës? Po, është me thjesht pjesa institucionet e Kosovës, sepse institucionet e Kosovës mundet të sigurojnë informacionet të drejt për drejta dhe të besueshme nga institucionet gjermane dhe mund të japin zgjidhje kësaj problematike nëse ka qenë është bashkëpunëtor apo s'është bashkëpunëtor. Serbia është më ndërlikuar pasi nuk do i marrë për bazë, pasi ka çelur një hetim në vendin e tij. Në Serbi ka një ngjarje dhe sigurisht që unë e thash që do të përfitoj sa më shumë nga kjo dhe do të bëj çdo lëvizje për ta thirrur Artanin brenda territorit të Serbisë dhe për ta marrë në pyetje. Kështu që Artani duhet të shmangë çdo lloj lëvizje me shtetet të cilat rrezikojnë që ta deportojnë në Serbi. E qartë, autorizimin nga Artani e keni marrë ju, zotë Rigent. Po. Dhe tani më tregoni se cila është gjendja ti emocionale aktualisht dhe nëse ai ka një frikë për një arrestim apo për një thirrje të mundshme nga organet qoftë ato kosovare, qoftë ato serbe apo gjermane. Po sigurisht ne jemi në kontakt të vazhdueshëm me Artani, po jemi duke pritur një rezultatet finale të miksis ligjore të konfirmojnë zyrtarisht se të kryhet autopsia. Pas saj ne sigurisht do të komunikojmë me të dhe ai vetë zotuar dhe vetë jemi koordinuar që do të vijnë tu. Po ta posa dorëzohet trupi fatonalizë familjes së tij për ceremoninë të varrimit, ne do të luftojmë që Artani të vjen dhe të jetë prezent, që të kryej këtë ceremoninë dhe ta nderoj vëllain e tij. Dhe besoj që Artani në anën tjetër është indignuar edhe me rastin se shumë persona që kanë bartur institucionet e larta publike kanë njollosur autoritetin e Artani dhe rrjedhën me familjen, sepse duhet për jetë figurat publike duhen të jenë përmbajtur në gjuhë kur komunikohet me publikun, sepse s'mundesh ta quash që dikën kriminal derisa vetë literatura juridike legjislacioni nuk njeh atë terminologji, sepse po të mirët e kaluara kriminale e dikujt dhe ta apostrofohet, dilet me një lajm, duhet ta quash i burgosur, recidivist ose njëri që ka kryer rehabilitimin në burg. Po të përdorit kriminal është ofenduese dhe rrjedhimisht është një linçim. Gjë ne të cilën ne do ta parashtrojmë dhe presim që Artani posa që të vjen, sigurisht në pallatin e drejtësisë do t'i parashtrojmë padi dhe do të dorëzojmë në gjykat dhe do të kërkohet nga personat në shkollat gjyqësore që të rriqin ato fjalë, kërkohet fjalë dhe të mbledh një certifikacion e dëmit moral dhe material. Dhe me keni bërë një dosje gati tani? Po padijat janë bërë gati. E presim Artani të i firmos dhe së bashku me të do të shkojmë sigurisht në gjykatën. Por sa persona do të jenë ata dhe kush do të mund të jenë të paditurit? Tani qytetarët mund të binë pre e mesazheve nga autoritetet që kanë influencë publike, ne do të mirëm me zyrtarët sepse zyrtarët publik nuk kanë drejt ta quajnë një person të tillë dhe me këtë është krijuar një polarizim në popull me stigmatizime të ndryshme, të quajtur tradhtare, shpion ato gjëra të tjera, por ne kemi faktet, kemi dëshmit, linçimi i tyre është bërë në drejtim të rrjeteve sociale dhe shumë janë publike ato dhe janë në mënyrë vizuale ku njolloset fatonerizë dhe rrjedh miqtë dhe familjat. E qartë, zotëri Halimi, se e komentoni krejt reagimin në institucionet të Kosovës, që nga momenti i lajmit për vrasin e Fatan Ajrizit e deri tek momenti i konfirmimit të trupit ti? Mendoni se po e bënim punën e durë që të gjitha procedurat të shkojnë si pas normave të cilat kërkohen? Jo, Krenë, ne kemi thonë edhe këtë merë prej momenti kur më veç ka marrë kjo saga që është tashmë të ndjerë Fatan Ajrizi, institucionet e Kosovës kanë qenë shumë indiferent dhe thuaj se nuk janë kujdes fare dhe kjo vetë iniciativa e advokatit Aranet Koci që është për çdo lëvdat dhe është punë vullnetare dinë edhe shumë mirë advokati familjes se Aranet Koci atë nuk ka mujt me shtru funksionin e advokatit mos ti përsërisni të njëjtë ato të thënë se Kosova nuk njeh dhe nuk mund të ushtrojë atje, po është shumë mirë vullnetare dhe është për çdo lëvdat që ka
pru dhe e ka kry misionin e vet humanitar dhe unë mendoj institucionet e Kosovës tash e kanë rastin për me ndihmu familjes, pse jo edhe në çështet me organizim kredit barrimin edhe gjitha ato sende, se është akt moral se edhe fatoni ndjerë edhe familja vet kanë qenë taksa pagus Kosovës dhe jenë ende atje dhe kanë obligim moral edhe njerëzor edhe institucionet me ju frue një familjes një sende të tillë siç të thëmë dhe përshirë ka qenë ato hatërmbetjet që ka pas tash më indjere kunder institucionë, kunder ministri dhe tash ata ju kanë kapë që ato dhe është që është kesh dhe nuk u duft institucionet mësit në këtë formë, po si do që tjetë tash letjen përgjësin e tyne dhe ftyrën e tyne që ju në cilë u duft me bu ma shumë edhe për familjen edhe për të ndjerën, po si do që tjetë tash jemi në këtë situatë dhe s'kem që amë do të më shku ma tutje. Zotri Basha, me ndoni se një reagimi dur nga institucionet e Kosovës, me gjithse nuk kemi bashkëpunim ato të Serbis, do të bënde që kjo sak të mbyllej më shpejt, se sa që është mbyllur? Sigurisht që ka qeduar institucionet e Kosovës, përfshirë dhe institucionet e Shqipëris, unë e kam thënë dhe në bisedat e tjera dhe shumë nga analistët me kanë kundështuar, ne jemi shteti pavarur, Kosova shteti pavarur, duhet të ndërhyjë vetë, nuk ka nevojë në Shqipëris e tjera tjera. Por në rrethanat ku ndodhët Kosova, ndima e Shqipëris, ndima e ambasadës Shqipëris, ndima e ministrisë jashme, bashkëpunimet që ka me shtetet dhe me organizatat ndërkombëtare, do kështë bërë kjo të shmangej pjesa pas vrasjes. Por gjithsesi, edhe para vrasjes, që momentin e arratisjes, institucionet e Kosovës kanë patur neglizhenca të saj, që në momentin e rehabilitimit në institucione, që në momentin që u arratis, nuk arritën do të ta parandalonin, edhe pse ne kishim paralajmëruar rrezikun që paraqiste ky individ, rrezikun për të kryer vepra të rënda në drejtim të shtetit të Kosovës, por edhe të shtetit të Serbisë, pasi i tillë ishte frymëzimi i tij dhe i tillë ishte nacionalizmi i tij i formuar nga shumë rrethana dhe shumë arsye, pra ka neglizhuar në shumë drejtime, ka çeduar në shumë drejtime, të vërteta duhet i themi në sy dhe edhe nëse janë të dhimbshme, sigurisht që ne të marrim masa që rastet e tilla mos përsëriten. Por çfarë duhet të mësojmë nga ky rast, zotri Basha? Çfarë duhet të mësojmë nga ky rast? Po si këndvështrimin tuaj, çfarë na mëson ky rast? Institucionet korrektuese të Kosovës për mua kanë dështuar totalisht. Ministria e Brendshme dhe Ministria e Drejtësisë kanë çeduar, por edhe me deklaratat ministria me një deklaratë të papërshtatshme ku në një farë mënyrë është ajo përgjegjësia për institucionet, ndërkohë që thotë Serbia po ndërhyn në institucionet e Kosovës dhe vujtjes dënimit ka futur, ka kryer arrapisje, janë deklarata që bien ndesh me sigurinë dhe me rendin kushtetues të Kosovës. Dhe në një botë normale a do të mund të kalojnë gjitha këto deklarata pa ndonjë konsekuencë apo sankcion? Më falë, nuk e ka pa pytje në fillim? Në një botë normale, a do të kalonin gjitha këtu deklarata pa ndo një dërheqe, apo ndo një konsekuens tjetër? Po sigurisht që duhet kishte penalitete, por si duket politikanë shqiptare kanë shumë vështirë dërheqen dhe nuk e kanë në agendën e tyre dërheqen. Kush do duhet dërheqe i si pas jush? Por të dyja ministrit kanë peshë të caktuar në këtë drejtim, qofta jo drejtësisë, qofta jo e brëndshme. Të dyja kanë ceduar, të dyja kanë patur problematika. Ministria e drejtësisë në drejtim të institucionit vujtjes dënimit, ku nuk ka krijuar kushte për t'i ruajtur burgosurit, pasi në çdo momentin që gjykata jep një vendim, është përgjegjëse drejt për drejt për jetën e tyre. Pavarësisht se janë të dënuar, sigurisht që ajo merr masa që në çdo moment të sigurojë dhe të garantojë jetën e të burgosurve. Ministria e Brendshme, pasi pati një arratisje të një personi nga institucionet e vujtjes dënimit, nuk arriti të do të marrë asnjë lloj mase për ta parandaluar largimin nga qyteti dhe largimin nga shteti i Kosovës, edhe pse i ka patur gjithë kohën e nevojshme për ta bërë një gjë të tillë. Deklaratat që kanë pasur pastaj po e ngarkojnë këto institucione dhe sigurisht që ministrit edhe ministrat ose personalitetet përgjegjëse mund të reagonin dhe me një akt. E qartë, zotri Alimi. Edhe fal, edhe diçka po zotri Basha. Edhe për të sqaruar mendimin tim, populli i Kosovës ka të gjitha të drejtat morale për ta varrosur, për të kryer ceremoninë e arrimit si një hero, por për institucionet besoj që nuk duhet ta bëjë një gjë të tillë, pasi japim një mesazh të gabuar
kundrejt të rive, kundrejt rinisë Kosovës, për të kryer vepra të tilla dhe për ta stimuluar një rast të tillë. Institucionet nuk mund ta bëjnë një ceremoni heroj, por ndoshta populli dhe zona kujt i përket Fatona Rizi mund edhe ta mbarosin nderimin. Zotëri Alimi, mendoni se do doj të bëj një organizim të tillë nga institucionet apo vetëm nga fshatarët e tij? Unë e thasha merët është më se u dhe se tash familia duhet që s'ka qenë korekt për fillim dhe tash duhet të ajo s'është mas një sen, është obligatim shtetënor dhe moral i çdo njeriut. Dhe unë mendoj që e tha dhe kolegu nga Shqipëria atje dhe që duhet të këdhojnë në ministri Haxhi, duhet të lëshoj postin, po Kosovë së mësue ministrat apo këtë farmin në Balkanin për endimor me bon një aktil, o konë ish ministri mdo këtë ajre gjepin nga ona e LDK-së që padonë një rasti i një vrasjës. Dhe këtë edin masë mirë atë gabimin me dështimet e veta që i kam pas, dhe tash ata më nëme kam uflu dhe forma tjera gjenë dhe është shumë keqë. Do dojë të jepë ministri Haxhi do rejqe minë erë se ka dështu sistemi komplet, edin burgjit jënë, edin e kolegu advokate që jënë në ministrinë e drejtësisë dhe edin shumë mirë që është vartës e tynë dhe faktikisht kjo është i bjenë zotë i shpisë dhe kur të ka dalë të qka pidorës për zotë i shpisë, automatikisht është akt moral dhe njërzor dhe profesional, sa dhe ministra është juriste dhe kështu që mundët zotë më sebo edhe për të një filan thesh familjarë të sajnë, apo na i kujna mindo dhe një tisen dhe këtë masë mirë mundët të ndi në shpirtin e vetë gjdo kështë, gjdo shtetar, dhe zoti këto raste më mësë pëstëritin dhe asë një i burgosit që është gjdo pavilion të Kosovë që mësë të marrë një hapë të tilë dhe unë mendoj që du të risocializohen dhe të edukohen dhe pasit vujtjes të këthejnë familjes dhe shëshris dhe asë se mësë marrë një se veprime dhe unë mendoj që institucionet du të bëjnë shumë a shumë se që kanë bëjnë të kalumën. E qartë, zotri Gent, a do të ketë një padi edhe për Ministrën e Drejtësisë në këtë rast, duke marë parasysh se kishëm deklarata edhe nga Ministri Punëve të Brendshme edhe ajo Drejtësisë? Po, është ruat një ide, është shumë e qelluar, sepse vetë Ministresha e Drejtësisë, në atë matë sa kam kuptuar dhe kam lexuar, ajo ka qenë, gjithmonë duke të rilluar teorikë konspirativë, gjithë që Ministresha e Drejtësisë duke ju përmbat rezultateve zyrtare. Pra dhe kjo është lajmi, do të ngritët padi nga familja Hajrizi për Ministrën e Drejtësisë. Për mënyrën se si ju është qasur, dhe për mënyrën se si në kuptim spjegimit të trillimet, kushtimisht të themi me i përbor se atje ka shkuar për qëllimin ndryshme, për qëllimit të tjera, u lidhë marveshe, ato gjëra që nuk i fletë ministrisha, që gjithësisi ne do të ingrisim këto qështje edhe në instancët të padis civile, dhe aty do të dalim në gjykatë të qojmë se ku e ka bazuar, sepse tani beshë përkryjnë rezultatet fundit zyrtare, dhe do të shikohet nga trupi i fatonarizën në shfarë mënyrë dhe në shfarë për masa është dëmtuar dhe cilat e në ato plak. U përmend këtu edhe varrime më erët. A keni ndonjë informacion deri në këtë pikë se si do bëhet, kur do bëhet, kush do të organizoj atë? Jo, këtu pak jam i rezervuar, po edhe nuk kam shumë informacion, sepse jemi tuk e pritë rezultatet, vetë gazetore e i tregoj, do më dhënë jemi tuk e pritë derin mas ditet, sigurisht dilet me një rezultat, e gjithë se si ne mbi bazën e asaj do të koordinohme dhe do të flasim dhe sigurisht familjes do të jipet një lajmë, që pose i dorëzohet trupi familjes, atër këta do të pregatisin ceremonit para proke dhe sigurisht edhe ne do të jemi prezent dhe sigurisht edhe Artani do të jetë prezent ditën e varrimet. Ashtu është zëtuaraj edhe ne jemi zëtuar që Artanin të abim këtu në momentin kur do të vëroset vëllaviti. Okej, zëtëri Gjini, falemderit shumë që ishe pjesë e Kosova Today sot. Zëtëri Alimi, gjithashtu shumë falemderit që ishe pjesë e Kosova Today sot. Nëse keni një komend të shkull për fond? Jo, shpresoj që do të ecin mirë punë dhe të kryjë sa ma shetë adopcione dhe të jabët familje dhe mos të ketë më kësi konspiracioni dhe të kryjë dhe mos të përstëritin këtë rastet si shka do dhe rastet i fundit. Zëtëri Basha, si gjithmonë falemderit shumë për analizën tuaj. Falemderit ju, nëjësi. Atëherë, me që është të kjo e tërë asaj përket këti blokën në vazhdim, nuk do të ndohemi Faton Hajrizit, por do të diskutojmë nga një këndvështrim krejt tjetër. Juftoj të ndeshni pak marketing dhe rikëthejemi pas pak.